Pak ditë përpara se të ulet në kotuku në një nga ministritë më të rëndësishme, asajt e integrimit, Klajda Gjosha ka celebruar dashurinë e saj 15 vjeçare me Ardian Gjonin. Dy të dashuruarit i kanë thënë po njëri tjetrit në ceremoninë e zhvilluar mbrëmjen e djeshme në shtëpinë e Myslym Pezës. Ceremonia martesore është zhvilluar pa praninë e kamerave e megjithatë, televizioni A1 Report ka mundur të siguroj disa pamje ekskluzive të saj. Çiftin e ka lidhur në martesë motra e Klajdës, e cila mbajti edhe një fjalim prekës, duke treguar me humor e me mallëngjim të gjitha prapaskenat e dashurisë së tyre. Klajda dhe Ardiani, pa pasur dhimbje për njëri tjetrin, do të fillonin vitin e parë gjimnazit pranë shkollës së Smedjmar. Dhe kështu, në klasat e tyre, filluan të fluturonin letrat e dashurisë nga banka e Klajdës dhe Ardianit. Lotë shumë u derdhen dhe mallë shumë ndjen, por ja që as lotët, as zënkat kapriçoze, as muaj lart pa u parë nuk i ndan dot të dashuruarit tan. Pranon ti të marrësh Ardianin si bashkëshortin tënd, të premtosh se do ta duash në moment të gëzimit dhe liderimi, në shëndet të mirë dhe të ligë, në të gjitha vështirësitë që jeta do të sjell, derisa vdekja të ndal. Pranon me gjithë shpirt pranon. Pranon ti Ardian, të marrësh si bashkëshort të Klajdën, të premtosh se do ta duash në moment të gëzimit dhe liderimi, me shëndet të mirë dhe të ligë, me të gjitha vështirësitë që jeta do të sjellë, derisa vdekja të ndaj. Unë kam fatin, nderin dhe krenarin më të madhe, të shpallu ju të dy nga ky moment, sigur edhe gëruar. Ju me ndaj për së të prajë. Nusja është faqur e veshur me fustanin e nusërisë, ndërkohë që nuk ka mundur të afshehë as ajo mallëngjimin. Mes 350 të ftuarve kishte edhe personalitete nga fusha e artit dhe politikës. Ishte paralajmëruar Ardia e kryetarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Ilir Meta. Megjithatë, deri rreth orës 20:45 të mbrëmjes, ai nuk ka mbërritur. Sipas burimeve, në këtë ceremoni pritej të ishte edhe kryeministri i ardhshëm i vendit, Edi Rama, të cilin nuk e kemi parë deri në atë orë. Sa e përket atmosferës, ajo ishte kuruar në detaje, ashtu siç mund të shohim edhe nga filmimet e fsheta, ku mbizotronte bardhësia. Gjithashtu kemi mundur të sigurojmë edhe pamje nga përgatitja e ushqimeve, të cilat u servirën për të ftuarit atë mbrëmje. Të ftuarit janë shfaqur mjaft elegant gjatë mbrëmjes së kurorëzimit të martesës së ministres së ardhshme të integrimit, Klajda Gjosha. Këto ishin disa nga detajet e kësaj ceremonie deri në çastin kur na u lejua të ishim të pranishëm në të.